Studiot arkitekturore Andrea Caputo dhe Call the Fee janë dy fituesit e garës ndërkombëtare për ndërtimin e 4 objekteve të reja që do të shërbejnë si zyra për administratën publike. Kryeministri Rama thotë se ato do të ofrojnë ambiente dinjitoze. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deklaron se votimi elektronik është i pamundur të zhvillohet në 6 qarqe, siç kërkojnë disa parti politike. Ilirian Celibashi thotë se teknologjia mund të përdoret maksimumi deri në 3 qarqe. Ministria e Arsimit ka nisur procedurat për mbylljen e Kolegjit Universitar Wisdom për shkak të disa shkeljeve ligjore. Mediat italiane njoftojnë se ky kolegj është përfshirë në një skandal të falsifikimit të diplomave dhe se 9 persona janë arrestuar. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka kërkuar dënimin me 43 vjet burg të 5 personave të akuzuar për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Doja, ngjarje në cilën mbeti e vrarë shoferi i tij. Të paktën 8 persona kanë vdekur dhe 2750 të tjerë janë plagosur në Liban pasi pajisjet që përdoren për të komunikuar shpërthyen të martën pas dite. Hezbollahu thotë se po hetojnë arsyet atyre që i quajti shpërthime misterioze, pas të cilave dyshon se qëndron Izraeli. Prezantohen në Bruksel antarët e rinë kabinetit të dytë të Ursula von der Leyen. Në krye të procesit të zgjerimit do të jetë politikania slovene Marta Kos, ndërsa për punët e jashtme do të jetë ish kryeministre Estonisë Kaja Kalas. Ka padur dhunë në javën e 5 të Superligës në Laç, disa zyrtarë të Partizanit u goditën nga tribuna VIP nga persona ende të paidentifikuar, ndërsa klubi kryeqytetit pretendon se u ushtrua dhunë edhe ndaj futbollistëve. Më mbrëma dhe mirë se vini në lajmet e orës 19:30 minuta në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me të gjitha zhvillimet kryesore të ditës. Dhe nëse flasim për zhvillime kryesore, i tillë është edhe lajmi minutave të fundit pasi janë përzgjedhur dhe dy fituesit e garës ndërkombëtare për ndërtimin e projekteve të para të korporatës së investimeve. Juria ndërkombëtare ka shpallur, siç e tham vetëm pak minuta më parë, studion franceze Call the Fee dhe atë italiane Andrea Caputo si projektet fituese që do të ndërtojnë godinat e reja për zyrat qeveritare. Në këtë garë, kujtojmë se kanë marrë pjesë 10 kompani të huaja, pas prezantimit të projekteve nga 10 studiot pjesëmarrëse në konkurs, juria pas dite shpalli dhe fituesin në garën për dy projektet e para të korporatës shqiptare të investimeve. Kadastra dhe institucionet të tjera të administratës publike do të jenë dy projektet e para që do të shtohen kolanës arkitekturës bashkohore të kryeqytetit. Kujtojmë edhe njëherë pra se dy studiot që janë shpallur fituese vetëm pak minuta më parë, studio franceze Call the Fee dhe ajo italiane Andrea Caputo, si projektet e para fituese pra që do ndërtojnë godinat për zyrat e reja qeveritare, duke parë në këtë moment në ekran dhe pamje pikërisht pra nga projektet të cilat janë shpallur projektet fituese. Ishin në garë studio nga më prestigjozet, të cilat janë vlerësuar dhe nga ana e kryeministrit Edi Rama në një takim që ka patur më herët gjatë ditës pra kur nisi dhe procesi i prezantimit të këtyre studioveCili u finalizua vetëm pak minuta më parë. Duhet që të jenë të denja këto zyra qeveritare për Shqipërinë e 2030-s, ka deklaruar kryeministri Edi Rama. Paguajnë disa miliona euro në vit qera. Jo vetëm që nuk kanë asnjë vlerë arkitektonike, por paraqesin edhe probleme të vazhdueshme mirëmbajtje si rezultat i të qenit godina të vjetra të trashëguara nga periudha komuniste, i cili do të akomodojë një numër të konsiderueshëm institucionesh, dhe nga ana tjetër edhe një tjetër godinë publike ku do të akomodohen të tjera institucione që janë sot në nevojë të madhe për të pasur një vend të denjë për të gjitha kërkesat e tyre. Ktu nuk bëhet fjalë për të harruar historinë ose për të mohuar kontributet, ktu bëhet fjalë për të prodhuar një realitet të ri në Tiranën tonë. Shohim tani të tjera zhvillimet e ditës. Vota e emigrantëve ishte në fokus të një takimi që kryeministri Edi Rama zhvilloi me kryebashkiakët dhe drejtuesit politik të qarqeve. Diskutimi mësohet se është përqendruar tek nevoja për evidentimin e qytetarëve që jetojnë jashtë dhe informimi i tyre për procesin e regjistrimit nis në janar.
Vota e emigrantëve është objektivi radhës si dy forcave kryesore, pasi e shohin atë si përcaktuese për rezultatin e zgjedhjeve të pranverës 2025. Socialistët duken më të fokusuar për të bërë për vete shqiptarët që jetojnë jashtë, e që në parlamentarët e vitit e ardhshëm do të shprehen për herë të parë vullnetin e tyre me votë nga shtetet ku jetojnë përmes postës. Pikërisht me këtë fokus, Edi Rama ka mbledhur këtë të martë të gjithë kryetarët e bashkive socialiste dhe drejtuesit politik të qarqeve. Diskutimi me kryebashkiakët është përqendruar tek nevoja e evidentimit në çdo bashki të qytetarëve që jetojnë jashtë. Udhëzimi është të kontaktohen për të informuar mbi procesin e regjistrimit që nis në janar dhe të komunikohet me ta, thotë Edi Rama, për alternativën që ofron Partia Socialiste për të vazhduar të qeverisë për një mandat të katërt. Synimin për të marrë mbështetjen me votë të diasporës, krye socialiste e tregoi edhe në asamblenë kombëtare, ku vendosi të ketë një drejtues të ri politik me kohë të plot vetëm për diasporën, dhe këtë detyrë ja besoi Taulant Ballës. Ndërkohë që Partia Socialiste ka një sekretare të posaçme për diasporën, ndërsa në mbledhjen e sotme, Rama ju kërkoi kryetarëve të bashkive që të vendosin në çdo institucion që ata drejtojnë edhe një koordinator të posaçëm për shqiptarët që jetojnë jashtë vendit. Dhe pavarësisht nga kërkesat që ka nga partitë politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të aplikojë votimin elektronik në 6 qarqe në parlamentaret e 2025-s. Komisioneri shtetëror Ilirian Celibashi thotë se shanset për shtrirjen e kësaj teknologjie janë në maksimumi 3 qarqe. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi ka prerë çdo shpresë partive politike për votim elektronik në 6 qarqe, sipas tij në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Ky proces mund të shtrihet maksimumi në 3 qarqe. KQZ nuk e ka kohë dispozicion në 6 bashkin, ndoshta në 1 ose 2 apo maksimumi 3 qarqe. Në fund të sesionit të kaluar, majoranca dhe opozita adresuan disa prej vendimeve të gjykatës kushtetuese në kod, por demokratët e cilësojnë të paplot reformën zgjedhore, ndaj kërkojnë rikthimin në tryezën e dialogut për të përmbushur rekomandimet e OSBE-o dirit. Edhe për këtë çështje, Celibashi se fshes skepticizmin, teksa thot se koha është në disfavor për një ndërhyrje të thellë në kodin zgjedhor. Koha tashmë ka kaluar, por gjithsesi nëse politika e gjen gjuhën për të bërë ndryshime në kodin zgjedhor, ne jemi detyruar që t'i përgjigjemi këtyre ndryshimeve. I pyetur në lidhje me hetimet e nisura nga SPAKU për dy tendera të KQZ-s të fituara nga kompania Smartmatic për identifikimin dhe votimin elektronik në vlerën e 21 milion dollarëve, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve tha se procesi ka qenë legjitim dhe nuk ka asnjë shqetësim. Ministria e Arsimit ka nisur procedurat për mbylljen e kolegjit universitar Wisdom, për të cilin thotë se ka gjetur shkelje ligjore në veprimtarinë e tij. Për këtë kolegj, autoritetet italiane kanë njoftuar dhe arrestimin e 9 personave. Kolegji Universitar Wisdom është në proces mbyllje. Ministria e Arsimit dhe Sporteve deklaron se vendimi ka ardhur pas një kontrolli të ushtruar në të gjithë institucionet arsimore, përfunduar në korrik të këtij viti. Në një deklaratë zyrtare, Ministria shpjegon se nga verifikimet e kryera janë vërejtur shkelje ligjore gjatë ushtrimit të veprimtarisë akademike në këtë kolegj. Nisur nga kjo, Ministria thotë se për vitin e ri akademik 2024-2025 nuk ka certifikuar kuota pranimi për kolegjin universitar Wisdom. Reagimi i Ministrisë vjen pas një operacioni të zhvilluar në Itali, ku një hetim disa mujor ka zbuluar se në këtë kolegj lëshoheshin diploma dhe certifikata false, kundrejt shumës prej 8.000 eurosh. Në pranga përfunduan 9 persona, mes cilëve dhe pronarët e kolegjit universitar Wisdom, ndërsa 10 të tjerë u vunë në hetim. Për të vënë në jetë këtë skem, mediat e vendit fqin në raportojnë se pronarët e kolegjit universitar Wisdom bënin dhurata në formë rishfeti dhe tek një zyrtar në administratën shqiptare. Korruptimi një zyrtare e të lartë në Shqipëri mund të jetë pjesë e një hetimi për të sqaruar vërtetësinë e këtij lajmi apo për ta identifikuar atë. Ndërkohë, prokuroria e posaçme ka kërkuar 43 vite burg për 5 të akuzuarit që morën pjesë në përgatitjen e atentatit ndaj ish prokurorit Arjan Doja dhe ku vra shoferit i Andi Maloku.
43 vite burg në total kërkoi prokuroria posaçme për 5 të akuzuar si bashkëpunëtor në përgatitjen e atentatit ndaj ish prokurorit Ariandoja dhe Pullum Muharremit, ku mbeti i vrar shoferi i tyre Andi Maloku. Dënimi më i lartë prej 11 vitesh burg u kërkua për Ramazan Rajën, ndërsa për të bashkë akuzuarit e tjerë u kërkua dënim me nga 7 deri në 9 vite heqje lirie. Të gjitha ata do të përfitojnë ulje të dënimit pasi u gjykuan me procedurë të shkurtuar. Spak zbuloi nga komunikimet në rrjetin Sky se të pandehurit kishin bashkëpunuar me Plauren Dervishajn, ky i fundit në cilësinë e financuesit për të kryer atentate ndaj Ariandojës, Aleksander Lahos, Vullnet Muçës, Genci Maloku, Darben Mërkurit. Për atentatin ndaj Ndojës, gjykata e posaçme apelit la në fuqi masën e sigurisë arrest në burg pa afat për Plauren Dervishajn këtë të martë. Ai u sol disa javë më parë nga Dubai, ku qëndroi për disa vite në Arrati. Është arrestuar në Madrid të Spanjës një shumë kërkuar nga ana e Interpolit, bëhet fjalë për Aredin Fejzullën, e dënuar me 29 vite burg në Belgjikë. Policia spanjolle vuri në pranga 59 vjeçarin shqiptar Hajreddin Fejzulla, një nga emrat më të kërkuar të Interpolit. Ai akuzohet për trafik ndërkombëtar droge dhe është dënuar me 29 vjet burg nga gjykatat në Belgjikë. Mediat spanjolle zbulojnë se shqiptari u vu në pranga bashkë me 9 persona të tjerë në një operacion të zhvilluar në Madrid. 59 vjeçari konsiderohet si kreu i një organizate me bazë në Belgjikë fokusuar në kultivimin dhe trafikimin e kanabisit, një aktivitet i palishëm që u kishte siguruar më shumë se 4 milionë euro pasuri. Ai u dënua në vitin 2022 nga gjykata e Brukselit, por pas shpalljes së vendimit u arratis. Operacioni për kapjen e tij nisi në janar 2023 pas informacioneve të marra se ai mund të fshihej në Madrid. Sipas të njëjtave burime, Fejzulla ishte shumë i kujdesshëm për të mos rënë në prangat e policisë, duke ndruar shpesh celularin, përdorte automjete të ndryshme dhe shtëpi të shumta për qëndruar. Ndalimi u bë brenda një furgoni kur po lëviste për të shkuar në një tjetër bazë. Pas arrestimit ai pritet të ekstradohet në Belgjik për të vuajtur dënimin. Deficiti tregtar ka shënuar rritje me 15.6% gjatë muajit gusht, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. E gjitha kjo i atribuohet uljes së eksporteve me 18% dhe rritjes së importeve me gati 2%. Marrim më shumë informacion dhe. 46 miliard lek vlerësohet deficiti tregtar në vendin tonë gjatë muajit gusht, duke u rritur me 15.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe duke u ulur me 11% në krahasim me muajin korrik të këtij viti. Më konkretisht, Instat raporton se në gusht eksportet e mallrave arritën vlerën 22 miliard lek, duke u ulur me 18.2% në krahasim me gushtin e vitit të shkuar dhe me 32.5% në krahasim me korrikun e 2024-s. Ndërkohë, importet e mallrave arritën në vlerën 69 miliard lek ose 1.9% më shumë se e njëjta periudhë e një viti më parë dhe 19.4% më pak se në muajin korrik. Si tetë mujor, pra nga janari në gusht, eksportet e mallrave kapën vlerën 255 miliard lek, duke u ulur me 14.9%, ndërkohë importet e mallrave arritën vlerën 595 miliard lek, duke u rritur me 3.2%. Deficiti tregtar në 8 muajt e parë të këtij viti vlerësohet në 340 miliard lek, duke u rritur me 22.5% krahasuar me të njëjtën periudhë të 2023-shit. Në muajin gusht 2024, vendet me të cilët Shqipëria ka pasur uljen më të madhe të eksporteve në krahasim me gusht 2023 janë Italia, Kosova dhe Greqia, ndërsa vendet me të cilat gjatë muajit gusht Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të importeve janë Italia, Kina dhe Turqia. Tur operatorët e mbështesin idenë për reformën e kryeministit Edi Rama për administrimin e plazheve. Sipas tyre, ajo përmbush kërkesat e turistëve për më shumë hapësira publike. Reforma e re lajmëruar nga kryeministri Edi Rama, e cila synon një transformim të thellë në mënyrën e menaxhimit të plazheve nga sektori privat dhe vendos fokusin tek plazhet publike, është mirëpritur nga operatorët turistik në Durrës. Sipas tyre, kjo do të sjellë përfitime për turizmin. Vendimi është shumë i mirëpritur sepse ka pas goxha kërkesa për hapësira publike këtë sezon. Kjo është ajo që ne kërkojmë që të ketë një lloj standardi që turisti huaj kur të vi mos shikojë një diçka që nuk shkon. Operatorët turistik kanë kërkuar gjithashtu përmirësime në pikat e informacionit turistik, si dhe një menaxhim më të mirë të transportit publik për sezonin e ardhshëm. Që turistët duhet ta dinë kur janë oraret dhe ku është vendi i stacionit. Janë oraret e shërbimit urban, që në sezonin turistik, për mendimin tonë, duhet të zgjaten minimalisht deri në mesnatë. Këtë verë, Durrësit dhe Bregdeti i Tij kanë tërhequr një numër të madh pushuesish, të cilët kanë vlerësuar bukurinë natyrore dhe shërbimet e ofruara, duke e klasifikuar Durrësin si një ndër destinacionet më të preferuara për turistët vendase të huaj.
Dhe për qytetet që kanë një rëndësi kulturore të veçantë, do të ketë edhe një plan për rritjen e turizmit, është ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxha, e cili ndër të tjera theksin e ka vendosur dhe tek prioriteti që do t'i jepet bibliotekës kombëtare. Në një kohë kur trashëgimia kulturore veç vlerës historike dhe kulturore që mbart po kthehet në një pikë të rëndësishme për sektorin e turizmit, lipset që në këtë sektor të ketë investime dhe plane menaxhimi koherente me atë që po përballet sot kultura. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik shpëlosi projektet e menaxhimit për qytete me rëndësi kulturore si Gjirokastra dhe Durrësi. Po punojmë fort për të gjithë ndërhyrjen për amfiteatrin e Durrësit, tu kemi edhe një qendër historike të rikualifikuar, kemi edhe një projekt ndërhyrje për restaurim, shpëtim, kemi kalane Gjirokastrës ku po punojmë për një projekt edhe atje që të kemi një rihetzim dhe një administrim me shumë të përtheks tek muzet. Prioritet është edhe biblioteka kombëtare që sot vuan për hapësira. Një bibliotekë re do të ngrihet pranë gardës, ndërsa në godinën ekzistuese synohet të ketë një qasje më shumë muzeale. Biblioteka e re kombëtare 2, e cila do të zhvillohet, do të ndërtohet, do të ngrihet pranë gardës, që biblioteka e vjetër kombëtare do të jetë atje për një theks ceremonial, muzeal, nuk do shkatërohet. Përpara komisionit, ministri Gonxha foli edhe për një sër projekte të reja restaurimi të miratuara që do të nisin në një sër monumentesh në vend. Të paktën 8 persona kanë vdekur dhe 2750 të tjerë kanë mbetur të plagosur në Liban pasi pajisjet e dorës që përdoren për të komunikuar kanë filluar të shpërthejnë të martën pas dite. Ministria e Shëndetësisë e Libanit thotë se 200 për të plagosurve në gjendje kritike për jetën, çka pritet rëndoj dhe më tej bilancin e shpërthimeve. Në mesin plagosurve është edhe ambasadori i Iranit në Liban. Reuters publikoi pamjet kur një person ishte në treg duke bërë pazar kur pajisja që kishte në brez shpërtheu duke e plagosur rënd. Janë pamjet pikërisht e vështira që kanë transmituar sot mediat ndryshme të botës, se Hezbollahu thotë se po hetojnë arsyet e atyre që i quajti shpërtime misterioze dhe të njëkohshme, megjithse nuk e ka akuzuar drejt për drejt Izraelin për këto shpërtime. Një burim pranë Hezbollahut tha për The Guardian se dyshohet se pas këtij sulmi qëndron Tel Avivi. Ndërkohë, ka shkaktuar akuzat të ndërsjellta politike, tentativa e dytë për të vrarë Donald Trumpin. Kandidati republikan ka akuzuar Biden dhe Harris për ngjarjen, ndërsa presidenti amerikan Joe Biden kërkoi që të shmanget dhuna elektorale. Presidenti amerikan Joe Biden bëri thirrje që të shmanget dhuna me motive politike në Shtetet e Bashkuara pas asaj që u duksi tentativa e dytë për të vrarë Donald Trumpin të dielën. Amerika ka vuajtur shpesh nga tragjeditë e shkaktuara nga plumbat e vrasësve. Ato nuk zgjidhin asgjë përveç se përçajnë vendin. Në njërin prej reagimeve pas kësaj tentative, Donald Trump akuzoi drejt për drejt presidentin aktual Joe Biden dhe rivalen demokrate Kamala Harris se po ushqejnë tensionet politike dhe përçarjen e shoqërisë amerikane, pasojë së cilës, sipas tij, ishte edhe përpjekja e dytë në 2 muaj për ta vrarë atë. Policia amerikane publikoi pamjet e xhiruara nga kamerat e trupit të policëve të momentit të arrestimit të 58-vjeçarit Ryan Routh, ndaj të cilit ka dyshime të forta se kishte planifikuar të vriste Donald Trumpin. I akuzuar për përdorimin e armës për qëllime kriminale, Routh do të dalë të hënën e ardhshme për të njohur zyrtarisht me akuzën, ndërsa rrezikon 20 vite burg. Hetuesit thanë se ai qëndroi për 12 orë i fshehur mes shkurreve në gardhin rrethues të rezortit të golfit Trump në Florida, ku priste të vriste me Kalashnikov kandidatin republikan, ndonse në vendin e përzgjedhur nuk e kishte Trumpi në fushpamje. Ndërkohë janë prezantuar në Bruxelles antarët e rinj të kabinetit të dytë të Ursula von der Leyenit. Në kryet procesit të zgjerimit do të jetë politikanja slovene Marta Kos, ndërsa për punët e jashtme ish kryeministria e Estonisë Kaja Kalas. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen prezantoi këtë të martë pjesëtarët e kabinetit të saj të ri, pasi u zgjodh për të dytën herë në korrik në krye të ekzekutivit të Unionit. Ekipi i ri ka qëndruar sa për të përfaqësuar të gjitha vendet anëtare 27 të tilla. Hungarezi Oliver Varhej largohet nga punët e zgjerimit dhe në krye të këtij komisioni emërohet Marta Kos. 59-vjeçaria nga Slovenia ka një karrierë të gjatë politike, diplomatike dhe në gazetari. Së fundmi ajo ka qenë ambasadore në Zvicër në Liechtenstein,
më herët në Gjermani dhe Letoni. Mes komisionerëve të rinj spikat edhe Kaja Kallasi, kryeministri i Estonisë, e cila merr postin e Josep Borrellit si përfaqësues e lartë për politikën e jashtme të Unionit. Ukraina pritet të jetë në fokusin e misionit të saj si pjesë e ekzekutivit europian, sa kaq që është krijuar edhe një zyre re për mesdheun, ku komisioneri është propozuar politikania kroate Dubrovka Shuica. Kjo zyre është përgjegjëse kryesisht për parafrimin ekonomik të vendeve të mesdheut përfshir Ballkanin perëndimor me Bashkimin Evropian. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka pritur në një takim komandantin e Komandës Supreme të Aleatëve në Evropë, generalin Christopher Cavoli, i cili ndodhet në Shqipëri për një vizitë zyrtare. Gjatë takimit, presidenti Begaj vlerësoi rritjen e bashkëpunimit me Aleatët e NATO-s, ndërsa theksoi ambicitë e Shqipërisë për të rigjalluruar industrinë e mbrojtjes si dhe afrimin e Porto Romanos si bazë e NATO-s. Ndërtimi në Porto Romano i një baze të NATO-s ishte në fokus edhe të fjalës së kryeministit Edi Rama gjatë ceremonisë së akordimit për generalin e NATO-s, pra të titullit doktor honoris causa. Ndërkohë, zëvendës kryeministre Belinda Balluku ka qenë e pranishme gjatë inspektimit punimeve për rikualifikimin e bulevardit kryesor në Peshkopi. Tuneli i Murrizit nuk ishte segmenti vetëm i rrugës së Arbrit, ku pati vonesa dhe u tejkalua fati fillestar i përfundimit punimeve. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku pranon se edhe në segmentin Maqillar-Peshkopi u përballen me probleme gjatë punimeve. Gjithsesi, Balluku siguron se pranverën e ardhshme rruga e Arbrit do të jetë përfunduar në të gjithë gjatësinë e saj. Nga marsi, ne do të jemi në gjendje që ta dorëzojmë përfundimisht edhe pjesën e fundit të rrugës së Arbrit, që së bashku me tunelin përfundojmë një nga veprat më komplekse infrastrukturore që kemi pas. Balluku, që deri javën e shkuar ishte drejtuese politike e socialistëve në Dibër, duket se nuk shkëputet lehtë nga ky qark. Në krahat pasuesit të saj, ministri Blendi Gonxha, ajo inspektoi punimet në bulevardin e Peshkopisë që po kryen nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, punime që po ashtu do të përfundojnë sipas drejtorit Dritan Agolli në pranverë. Kontrata është 12 muaj, por kemi biseduar dhe me kontraktorin dhe me mbikëqyrësin e punimeve, minimalisht në sezonin e ri turistik bulevardi të jetë i mbaruar. Bulevardi i Peshkopisë ka një gjatësi prej afro 700 metrash dhe rikonstruktimi i fundit u bë 8 vite më parë në 2016-ën. Ndërsa Erjon Velia e thot se projekti shpalosur që në muajt e parë të marrjes së detyrës si kryebashkiak për Tiranën policentrike sot është realizuar. Ka hapur dyert në Tiranë festivalin ndërkombëtar i filmit për të drejtat e njerëzit, i cili rikthehet në edicionin e tij të 19. I pranishëm në ceremoninë hapëse ishte edhe kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili theksoi se filmi ka një rëndësi të veçantë, pasi sjell më afër publikut problematika që ofshin këto edhe të shoqërisë shqiptare, që në realitet duken shumë larg. Filmi na sjell realitete shumë të largta, i sjell shumë afër. Po gjërat që duken larg, filmi i sjell më afër. Dhe gjërat që ndoshta në përditshmërinë tonë janë të padukshme, një film i nxjerrën pa, edhe na provokon të gjithëve një ide, një të menduar, edhe një vendimarrje. Sipas tij, projekti i shpalosur që në muajt e parë të marrjes së detyrës si kryebashkiak për Tiranën policentrike sot është realizuar. Ky festival është një dhuratë për qytetin. Është një bekim. Jem vërtet mirë që kjo akupunktur që prek një lloj nervi këtu në kinostudio, fakti që sot ajo Tirana policentrike pulson te Kinema Max Velo pulson këtu në kinostudio, do thotë që kemi arritur një qytet që jeton me hapin e kohës në të gjitha lagjet e veta. Velia theksoi se zona e kinostudios që dikur konsiderohej periferike, sot është kthyer në një pol zhvillimi të qytetit të Tiranës. Punimi vetë bashkisë, si shtrohet asfalti këtu. 10 vjet pas vizitës historike të Papa Franceskut në Tiranë, Ati i Shenjtë ka dhënë një mesazh për rinin shqiptare nga Vatikani. Një dekadë pas vizitës historike të Papa Franceskut në Tiranë, Ati i Shenjtë është drejtuar rinisë shqiptare me një mesazh që promovon paqen dhe shpresën, teksa po mbahet për herë të parë në Shqipëri MET 24, një iniciative vetë Atit i Shenjtë për të bashkuar të rinjt e mesdheut. Im Zot Arjan Dota ka prezantuar para të rinjve këto videomesazh të Papa Franceskut drejtuar të rinjve shqiptar, ku thekson rëndësinë e bashkëtesës paqësore dhe bashkëpunimit ndërfetar, duke i bërë thirrje të rinjve shqiptar të vazhdojnë të jenë një shembull i mirë për rajonin dhe botën. Nuk mund të harroj dhe kujtohem për atë udhëtim të paharrueshëm
mundshëm ku ka mundur të takoj popullin tuaj, një popull me larmishmëri portretesh, por i bashkuar nga Kurajo. Si që thoja atëherë të rinjve, ju jeni brezi i ri i Shqipërisë. Shtoj sot të dashur të rinj të 5 brigjeve të Mesdheut. Ju jeni e ardhmja e rajonit të Mesdheut. Ati shenjë thë gjithashtu se takimi MET 24 është një mundësi për të ndërtuar ura të reja dialogu dhe për të promovuar paqen dhe drejtësi në rajonin e Mesdheut. Unita non è uniformità. Uniteti nuk është uniformitet dhe diversiteti i identiteteve tona kulturore dhe fetare është një dhuratë e hyjit. Pra, unitet në diversitet. Lejoni të rriteni në vlerësimin reciprok, siç dëshmojnë të parët tuaj. Vendosni në qendër zërat e atyre që nuk dëgjohen. MET 24 në Tiranë është një ngjarje e rëndësishme që sjell së bashku të rinj dhe i peshkvinj nga vendet e Mesdheut dhe Detit të Zi. Shqipëria e njohur për modelin e saj unik të harmonisë fetare është zgjedhur për të pritur këtë takim historik, duke ofruar një shembull frymëzues për rajonin. Për 4 ditë në rrjetin e dyqaneve Gotek Electronics do të rikthehen oferta mjaft interesante për konsumatorët. Oferta do të nisin në datën 19 shtator dhe do të shtrihen në të gjithë rrjetin. Rikthehen ofertat e çmendura në Gotek. Të gjithë klientët mund të përfitojnë për të bërë blerje duke kursyer sa më shumë. Për të qenë më afër konsumatorit në këtë ofertë të madhe, Gotek Electronics ofron produkte shumë cilësore me çmime të lëvizshme. Nga data 19 deri në datën 22 shtator, çdo produkt do ta gjeni me ulje dhe gjithashtu e merrni me këste me 0% interes. Rrjeti i dyqaneve Gotek Electronics, një ndër kompanitë lider në tregun shqiptar për elektroshtëpiake dhe produkte elektronike, me markat më të mira ndërkombëtare, në fokus ka klientin. Nga gjithë gama e gjëre produkteve, un po përmend disa prej tyre: televizorin Hyundai 50 polsh Smart Ultra HD 4K me sistem WebOS, lavatrishen Kandi 8 kg me klasin energjisë 3+, këtë herë merrni me super çmim sikur më parë, frigoriferin Hyundai Total No Frost, modelin e vitit 2024, si dhe sigurisht nuk kishte si të mungonte në këtë ofertë kaq të madhe, dhe produkti më i shitur, hekur të fal me kaldaj. Ofertat prekin të gjithë rrjetin e dyqaneve Gotek. Nxitoni, çudia në Gotek zgjat vetëm pak ditë. Gotek Electronics numëron 25 dyqane në të gjithë Shqipërinë ku përveç ofertave, ofron edhe një shërbim profesional. Së gjithë shka që ndroni më te me transmitimet tona këtu në Klan.